Po, mirëmbrëma nga fshati Bardhosh i komunës së Prishtinës. Këtu ku gjatë ditës së sotme, pra sipas policisë së Kosovës, ka ndodhur një plagosje mes dy personave. Pra në fakt nga ky rast kanë mbetur të plagosur dy persona, pra bëhet fjalë për një burrë dhe për një grua, pra dy bashkëshortër, të cilët kanë mbetur të plagosur nga ky rast dhe po vazhdojnë të marrin trajtim mjekësor në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës për shkak të lëndimeve, pra që kanë marrë si rezultat i plagosjes. Kanal 10 gjithashtu ka kontaktuar pra me familjarët e dy personave të cilët janë plagosur nga ky rast, teksa të njëjtit mbrapa kamerës sigurisht kanë treguar për ne që dyshohet që ky rast pra lidhet me një situatë e cila ka ndodhur 20 vite më parë, sipas një familjari pra të personave të cilët kanë mbetur të plagosur. I plagosuri 20 vite më parë kishte kryer një vrasje në bashkëpunim me një tjetër person dhe sipas tyre pra gjithmonë pra po themi dyshohet që ky rast ka ndodhur ose është kryer ose nga bashkëpunëtori me të cilin e ka kryer vrasin, apo nga familja e viktimës, pra e cila ka vdekur 20 vite më parë. Megjithatë, pra ende nuk dihen sigurt shkaqet dhe rrethanat që kanë çuar deri në këtë plagosje. Gjithashtu sipas familjarëve, të njëjtit nuk e kanë parë personin i cili ka shtënë me armë zjarri në drejtim pra të dy personave të cilët aktualisht janë duke marrë trajtim në ÇKUK, por që dyshimet e para sipas familjarëve pra janë që këtë vepër e ka kryer ose bashkëpunëtori me cilin pra personin në fjalë ka kryer vrasjen 20 vite më parë ose familjar të viktimës. Megjithatë pra mbeten edhe më tutje të kuptohen rrethanat dhe arsyet të cilat kanë çuar në këtë vrasje. Policia e Kosovës gjithashtu deri pak minuta më parë ka dalë në vendin e ngjarjes pra pikërisht këtu ku dhe ka ndodhur kjo plagosje gjatë ditës së sotme. Të njëjtit sigurisht kanë kryer ekzaminimet e nevojshme për të kuptuar rrethanat në të cilat ka ndodhur ky rast, por që aktualisht pra gjendja këtu është e qetë dhe tashmë ekipet e policisë kanë shkuar, teksa ende në këtë pjesë ku është kryer plagosja, faktikisht vazhdojnë të jenë edhe shenjat e gjakut të dy personave cilët vetëse kanë mbetur të plagosur nga ky rast. Mund të shoqëroni pra edhe me pamjet e shenjave të gjakut, të cilat ende vazhdojnë të jenë në vendin ku është kryer plagosja, pavarësisht se kanë kaluar tash e disa orë që ka ndodhur ky rast.